Nga data 30 prill deri më 2 maj këtë vit në Radovish është zhvilluar festivali 12 ndërkombëtar i valles popullore me moton Takimet e Pashkëve 2016, ku protagonist të këtij eventi të madh kulturor ishin 18 ansamble nga Bullgaria, Slovenia, Bosnjë dhe Hercegovina, Slovakia, Turqia dhe Maqedonia. Muzika, arti, valja dhe rekreacioni ishin atmosfera kryesore të cilët mbretëruan në kompleksin e manastirit Shën Gjergji, ku para një numri të madh spektatorësh, afro 600 artistë të folkut të tyre tradicional ofruan një argëtim të këndshëm e folklor të kombeve të ndryshme, të cilët kishin ardhur për të performuar në këtë eveniment të madh kulturor. Në mesin e 18 grupeve të përzgjedhura, ishte edhe ansambli Burimet e Sharit nga Tetova, të cilët në këtë festival sollën traditën kulturore dhe shpirtërore shqiptare, ku sipas parametrave të festivalit me një kozgjatje prej 10 minutash, gjatë prezantimit të tyre me vlerat e tyre kulturore, manitën jo vetëm spektatorët e pranishëm, por edhe jurinë profesionale të përbërë nga specialistë të fushës së artit dhe kulturës së folklorit dhe etnografisë, mjeshtër të këngëve, valëve dhe kostumeve popullore. Në fund të festivalit, Burimeve të Sharit i ndan 4 çmime, vendin e parë dhe të dytë për valltar dhe valltare më të mirë, vendin e parë për koreografi më të mirë dhe vendin e dytë për ansambël më të mirë të festivalit. Ky festival me peshka që të madhe për ansamblin Burimet e Sharit ishte një befasi e madhe, sepse askush nga antarësia e tyre nuk ishte menduar se ansambli i tyre në Tetov do të kthehet me 4 çmime nga një festival me karakter ndërkombëtar.